Krerët e drejtësisë së re do të përfitojnë pensione të veçanta shtetërore, ashtu si krerët më të lartë të shtetit shqiptar, si dhe 21 paga pas largimit nga detyra. Kështu parashikon një projekt ligji që qeveria ka dërguar në kuvend, duke ndryshuar ligjin e vitit 1996 për pensionet shtetërore. Konkretisht këto privilegje do t'i përfitojnë kreu i SPA Karben Kraja, kreu i KLP Gent Ibrahimi, kreu i KLG Naureta Lagami, krerët e organeve të vettingut Albana Shtylla dhe Pamela Qirko, si dhe komisionerët publik Dariel Sina dhe Florian Ballhysa. Të lartë përmendurit përfshihen në grupin e parë dhe më të privilegjuar, ku bëjnë pjesë presidenti, kryeministri, kryetari i kuvendit, kreu i KLSH-s e të tjerë. Funksionarët në këtë grup pas largimit nga funksioni marrin 3 paga mujore dhe 50% të pagës deri në 3 vjet. Gjithashtu, pas mbushjes së moshës 55 vjeç, marrin pension shtetëror suplementar 25% të pagës referuese dhe 5% më shumë për çdo vit shërbimi mbi 2 vite punë. Në grupin e dytë të përfituesve janë përfshirë drejtori i shkollës së magjistraturës Arben Rakipi, inspektori i lartë i drejtësisë Artur Metani, antarët e organeve të vettingut, antarët e këshillit të lartë gjyqësor, si dhe antarët e këshillit të lartë të prokurorisë. Funksionarët e grupit të dytë pas largimit nga funksioni marrin 2 paga mujore dhe 50% të pagës deri në 3 vjet. Përfitojnë edhe pension shtetëror 20% e pagës referuese dhe 5% më shumë për çdo vit shërbim mbi këto 2 vjet shërbim.